Arben, shkurtimisht në pika të shkurta të mbetëm borxh me kryeministrin Albin Kurti a je taku në burg? Burg po. Po na ka ra me najt. Ke një moment vështirë kur ju kanë zhvesh edhe ju kanë qitë me lo, a? Nëse s'gaboj. Po, po e konë edhe unë në atë, a e konë dhjetor, konë, në ftoft. Është kjo është dita ku e përmendin disa vetë, po ta ceki edhe unë, nuk po shtoj diçka të re, vetëm që masi m'pyte, po është mesi i dhjetorit, ka qenë minus, s'di sa gradë, ka qenë plus ka me borë, na kanë pa zhvesh tonëve, po një tush natural, edhe na kanë pa nxjerrë aty mu la, na detyrun mu la, se ishtë kish kalu një periudhë disa mujore pa u la, edhe pse na time si mi la dhe vetë. Me të burgosët vjetër, do zhileta, isha bëshin me një nxe ujnë, po ishin ato, më thonë, sa për me po. Derë, mos më në ardhe era, vlla, shull shqip, ka 70-80 vetë me i sallë, mi spjegu tash është pak problem. Tash na ishim rob lufte aty, a vëdin edhe. Po, na nxerrën dikur e parën edhe ata që kanë, kena nevojë mu la, se erdhë Kryqi Kuq ndërkombëtar me na vizitu. Edhe dulen jashtë thanë, si pas këtë la hiq, a vëdin. Edhe ata, po marë që i lajmë, nesit në qitën qatje. Tash nuk o hera parë që kum taku Albinin aty, është edhe ma herë, se na ku ditshin edhe rrugës, dhe palica ishin gjveshën. Masin vete për Albinin, tash s'po di tjetër, shamë të interesant. Kemi, për një kohë konë, kur kemi punu bashkë, ne kemi pas do lirina, gjatë shëtitjes na kanë leju me lujti farë volejbolli, aty kemi lujt salla me sallë, për shembull, Albini ka qenë sallë tjetër, në tjetrën. Tash di që aty interesant për ta, po unë e kam qëllu në ato. Ka pas dyshime shpesh herë mbi lirimin e tij edhe dhe më thonë mbajtjen e tij në burg. Ja, është e tërë politikisht, mujnë me folë shka dojnë, nuk më intereson as për ta, as për asnjonin. Sa i përket burgit, sikur për djemtë e luftës, politikisht s'më intereson. Për në luftë, për shembull, disa janë superior, politik, nëse janë dobt, është gjyna me ja qpif tashti edhe ka luftë. Edhe luftën, si. Edhe në këtë rast. Nëse Albini nuk i pëlqen dikuj, ose s'më pëlqen mu, lidhje me burg, koriten shumë. Nuk po thom rrenë, se ai ka marrë informat gabushme. Asnjë i burgosun që u konë aty, nuk mundet me dalë me thonë që u konë. Asnjë. A ki nini ai të burgosun, edhe pse o kundërshtar politik? Kundërshtar politik të burgosun, ka aty. Na jetë, ka, tash këshilltare, ka. A guxojnë mi thonë ata, jo, si banë ftyra, nuk folën ato fjalë. Du mi më tregu të pjekën. Çfarë dyshime, cilat dyshime? Asi sekond nuk u da pi kërkuj. Çfarë dyshime? Erdhën gazetar prej atje, erdhën Kryqi Kuq, erdhën do francez, do ato, na kem jashtë. Intervist, u afreshin të dikush, tash ish një franceze, ju drejtu Albinit, e rrethun. Ky ma kom, ma, s'po thonë, kish qef vlla me komuniku e u shytken ato, pas ne u konë aktivist para luftës, ma i njofshëm. E rrethun, ai i foli do fjalë, na ishim ma larg, ai foli do fjalë jo të këndshme për ministrin atë. Mas asaj intervistës, ai ki vetë në e konë aty, shë i kanë bo. A që fatë rreni e kanë bo. Tash, ta, duhet me folë drejtën tash, çfarë trajtimi, çfarë privilegje. Vish njerëzit ma thojnë edhe unë mo asnjë fjalë. Të folim për burg. Pi qasaj dite që u dalë, nuk më intereson më kur gjo. Po kupton, për burg. Është rrej si kali burg. Folet për një njeri që është rrej si për ata, si për kujshinë e vet. Tash nëse dikush kalon me një parti, ky vetëvendosës mi, për shembull mi u gjujt atij tjetri, shëvemin ai, Matoshi, edhe ai u konë me neve atë. Çka mi thonë atij? Nëse s'më pëlqen mu, mi thonë atij, ty të kanë privilegju, jo. Jo, tanë që ty kanë pas fatin, thuja se të njëjtë. Thuja, se dikush u thirrë me gisht, dil jashtë, dikush nuk u thirrë, hiqe, varësisht, a vëde. Po, Fati ka qenë i njëjtë, po. S'ka pas privilegja për kërkon hiq. Isha lut, të paktën mos shpifin. Nëse kanë marrë informat gabushme, le ta vërtetojnë përmes burgosnive. Jo përmes me, përmes shokëve të vetë që e konë me ta. Kush do koft, kush do që do me folë për të burgosen, duhet njëni për tjetër. Është gjyna. Është gjyna se kena heka të tonë. Është gjyna tash dikush që s'të pëlqen politikisht, ti mi ju. As je me dyshime. Po ti djalë, dysho për mas luftës. Nëse ki dyshime, vazhdo. Çon gjyqja, përcella, bën po, diçka. Po. Mos jep votën e. Po jo. U privilegju në burg. Qysh u privilegju vëlla unë qaty ai qaty. Vish nëse jam kot në herë në gjumë, ja 5 minuta ko ka kon shku dika ja shka. Kom ne edhe unë e kësi fjalë. Po. S'është e drejtë. Me që për vetë, se po. sa se pa, kësi ma vetë. E, jemi minutat e fundit. Simpati unë në politikan, po. apo kupton. Nuk kam, nuk kam simpati për politikan, për veprimet e tij, para luftës, gjatë luftës, edhe mas luftës, nëse ka po veprime, muj me pas simpati ose antipati. Po jo për, si po thom, si, si dëshirë partijake. Kjo, na, kjo ka bën, se na mishnohem me një parti, e urrejmë tjetrin, e shpallim shpiun ato, to tradhtar, këto hajn, këto bashkëpunëtor të Rusisë, to, kjo, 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 a disha, met popullin konfuz, një konfuzu, s'e ka ditë tash edhe rinia, kush është shpiun e kush s'o. O, gabushme kjo, që unë e po jap porosi të rive, nuk ka shpiuna, kaq shumë sa ka, nuk ka qaq, nuk ka kjo krejt konspiracion kjo jetë. A po thon, ti ta fol një fjalë, e, ky ka dorë, ka dalë marrë, mund të dhe gabu të fol. Na kena, për shembull, djem të luftës, pa i ka shrit diçka, ja, ka bashkëpunu me UDB-në, u dalë atje, u shku në Shqipni, shkan marrë këto sene. Shkan këto sene, dhe tash edhe luftën të një më shlyja. Se pas ka pa atin, leni këto, leni, ma dhe, s'janë këto, po. leni këto sene, për zotin. Për fundament e borxh, thejsin, a për dikush? Ai, na, unë me qata majtë, ai më mas shuti më marrë po. Kam shtine, heli, Me bërllëga? Kishe po, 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 po bërllëg boll. Po bollo mire, po bërllëg punë të Kosovë, thova më herët. Po musha me me video me. A e morën me thesin? Është e mirë që thirre. Po. Ata e morën me thesin. Po kemi diçka që ato, po, se e dita marrë se këtu për bata. Hajde ben se ta kena po pak bërllëg në shtat. Ha? E, e dita. Se? Po, po. Ka të shkojsh, po, veç ka të shkojsh, se shakiti edhe ti shqiptar. Edhe Ramushin e paske me vetë, ja? Edhe ti shqiptar. Ramushin e kam krah djathtë. Na i na ta tregova për qarrin. Këtu kivi letra për ndryshe na kishim mujt me bo edhe birra, po të kallzoj. Jo, tash edhe këtu, nuk ka që prita që e gjoj pastër. Tani na qështu jemi. Ka shumë këtu. Deri në vetëdisimin e popullatës. Mm. Jo që s'du mu nalë, unë nuk kam po mu marrë vetëm me kitë punë. Po unë bëj thirrje, tash kjo është iniciativa një thes me veti. Me pas ka që Tash, kryesisht në natyrë dalin njerëzit. Kanë fillu mi dash natyrën, më din maraklit natyrës. Po, ku del, ku t'jepi atje e hit, e le krejt aty. Nuk je maraklit, je armik i natyrës. Mëse më thuj jam marak, e me shku atje, krejt to birrat e pijet e smokat e këtë çka bën, i len atje. Po, a disa ajo, ajo është, plastika është një gja që qëndron deri në 300 vjet. Pra tash s'kemi qetër zgjidhje, përveç se mi u thonë njerëzve.